Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Falenderimi të konë Allahu të zëvëgjel. Atë e falenderujme, prej ti ndihme dhe falje kërkojme. Salavatet i a dërgojna Muhammedet sallallahu aleyhi ve sellem. Familjes e ti, shokëve të ti dhe këtë muslimanve që ndjekin rrugën e ti dhe i renditën e gjykimit. Kjo është derse i 42 më radhë, i 22 më radhë, në 20 hadithet e imam në vebiut. Dhe më thonë është dersi i 22, në fakt është hadithi 15. Herë në kaluar falëm të shka për hadithin e 15, në metën edhe pak gjëra për t'i folur dhe hadithi të 15, që e kam bledh imam në vebiut. E cilin në haditha që ka sjell Bukhariu dhe muslimi, hadithi vike prej Ebu Hurajrës, që ta pejgamberi alaihi assalatu wassalam, Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flet mirë ose le të hesht. Vazhdoi kjo hadithi, wa men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah. Kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të sillet mirë me fëmijën e tij, me kuishin e tij. Vazhdon hadithi, ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه يكوش بسن الله ده ديتن اجيكيمت لتسيلت مير م مسافرين اتي لتسيلت مير م مسافرين اتي ده për pjesët e para të hadithit i falëm herën e kaluar, normal që mos spiu kthehemi, edhe tash na ka mbet veç edhe pjesa e fundit e hadithit për ta përmbledhur këtë hadith. Dhe ajo pjesa është që tha pejgamberi selam, kush beson Allahun edhe ditën e gjykimit, letë sillet mirë me musafirin e tij. Letë sillet mirë me musafirin e tij. Dhe e kena përmend që kur thot pejgamberi alayhi as-salatu was-salam në këtë hadith, kush beson që e lidh çështjen me besimin, është rregull që nxirret, kena përmend që kuptohet prej hadithit është obligim. Është obligim të sillesh mirë me musafirin tënd. Të bësh mirë musafirit, të sillesh mirë me musafirin është obligim. Prandaj ka mundësi me dal me bë këtë shkilje nëse njonit për shembull i vjen dikush musafir. Dhe ai ka hyrë në shtëpinë e tij, por ai si intereson për musafirin e tij hiç. As që e këshu ndoshta musafirin e tij, as laf nuk i ban, as me ngron, as gjë si qëtë, as me pi, as hizmet, as kur gjë hitë si ban, hen këtë hadith që ka bon shkelje, ka bon haram, ka bon të ndaluar. E me bon bën vakia me tjirë më shumë, është nëse musafirit vjen dhe a i ka orë nështë aprej largë në orë me të vizitu ty, e ti veç rinë veç në telefon. Musafirit ka orë për ty, ti rinë veç në telefon, asë një fjallë musafirit, asë një lafë, asë kujon, ka omën si hen në këtë ndalesen që përmeni pejgamberi alisem të hadith, i bjen që ke bërë haram. Mërët e të nësë bërë asgjë, ti nuk bërë asgjë, amo edhe më musafirin së sile asë një të rumirë. Kur gjësë i bërë e musafirit, nuk o sile mirë, nuk fole me tonë, nuk i bona hizmet, nuk i dhoa asë me ngronë, kur gjësë me pia asë kur gjënë, por veç si kur nuk e ki musafirin shpihic, në këtë rast, qëtë nejtë në telefon, apo në televizion, ose dhe shkatë në gjashëm, i bjen që ke bërë një shkelje, një ndalesë, një haram. Për data pejgamberi alayhis salam, kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të sillet mirë me musafirin e tij. Kur ta kësh historikun edhe të pejgamberit, si ke mos sjell mirë me musafirin, është sjellje ti par i mirë që e ka lavdru Allahu pejgamberi alayhis salam, po është edhe ti par i vet pejgamberve, i njerëzve të mirë, i të devotshmëve, është si edhe një musafirin. Prej tyne, rasti për shambull nëse këshyri historikun e Ibrahimit a.s. Ibrahimi a.s. nifet si babo i pejgamberve, por një herit, Gjafer, nifet edhe si babo i musafirve. Ibrahimi a.s. nifet babo i pejgamberve, por nifet edhe babo i musafirve. Për shkak se ka pos këtë tipar dveçant, krejt pejgamber, por kë henezman dveçant, që mos sjell mirë me musafirët e tij, saqë
Nëse skapos mësafer Ibrahimi a.s. në shtëpin e ti, aja ka morë një rrugë, ka dolë, ka halakot, nështë ka shku një mile, ose dy mile ka ulltu, për me gjetë një mësafer me prit në shpe. Për këtë arsye, kër i patenor dhe ta mësaferet, me leket në fund të burave, aj për respekt madhë që i erdhen mësaferet, ka shku edhe ka prej një veç, e ka prej edhe ka bo një përzhitje të mirë, bili përzhitje të veçantit të ngurë, kështu, e ka bo një përzhitje të mirë, edhe ja ka qitë mësaferve. I tru, si pas një tru po tamë, sa ka prej edhe ka pregatit, ama si shpej, kër ja ka pru mësaferve, mësafer nuk i zgoti ndurët, e kjo mërzit. O mërzit pse mësaferet nuk ja, pse mësaferet nuk e hojnë atë hizmetin, ose ato qka e boni, tërse ta mësë po marak se na i na melek, në meleket s'honë dhe nuk pinë. Pra, Ibrahimi Alesem unifke, pra me konë njëri që silë është mirë me mësafer, edhe nëse nuk je fort në disponim, jepi qehre mësafirit tanë. Jepi qehre mësafirit tanë. Njëherë për herave, për me tregu që kjo ka qenë një pejgamber, po edhe njerëzve të mirë dhe e donë Allahu, një hadith e silë Bukhariu dhe Muslimi, vjen një njëri të këpëgamberi Aleselam, ishte pejgamberi me shukët e ti, i erdhe një njëri, edhe i tha, o i dërguar i Zotit, jam në hall, jam utar, jam gjendjetron, jam kam nevoj për diçka një hizmet, kam nevoj diçka, jam gjendjetron, pja përshkruan, me shprehjen me gjhudin në zirën këtu, ta unë e me gjhud jam, të më thënë jam në halën, derte, junte, i pak, qështu. Pejgamberi, qëka bëri? Se ta shë sjellje pejgamberve, kemu sjellmi me mësaferit. Tha prit, i tha një onë qutha, shkëta te Aisha, radiallahu anha, shkëve të bashkëshortën time, mësë ka mejtë diçka për i ushqimit, ta respektojna, t'i dhojna mësaferit. Edhe shkën, o e që të valla, të pasha atë që të ka dërgu me dëvërtetën ty, o i dërgu me Zotit, në shpitem s'ka vëtëm se uj. Tha shkët e tjetra, aja tjetra pasha atë që ty të ka dërgu me të dëvërtetën, s'ka vëtë uj. Edhe kërejt i halakoti familjën e gjërë të ti, bashkëshortët e ti, e sen i halakoti, kërejt i than, valla, s'kem sen vëtëm uj. Kër i tha që shtu, atëherë pejgamberi alaihi as-salatu wassalam tha, a ka në kush për juve shokëve që e merr sonte musafirin, sillet mirë dhe i ban hizmet musafirit. A ka tha në kush për juve? U qu një prej ansarëve, ansarë janë ata që janë konë Medine që i kanë ndihmu muhaxhirëve. Edhe u qu tha, ona i dërgumi Zotit. Shikonin. Tha one, une e tha e marë, merë tha, Allah shpërblet. E mori aj, edhe i paraprin i shkoj në vendin ku banajke, në vendin ku fjetë për me fjetësen, po shkoj pak për para, i prini edhe i tha bashkëshortës, ku mori një mësafer. Përshënët, a ka në jushqim të këna? A ka në jushqim? A di si ja këta i bashkëshortja? Bashkëshortja ta vëllë, ka ushqim? Êshtë vetë një zëg i pjekur që e kam do për fëmitemi. Qëta në kam, tjetës kam, një zëg të pjekur. Në regullë, tha, qatë zogin e pjekur, po, fëmijëve do t'ja bojnë në nasë si kur mushmi mishti në gjomë ose dishka, edhe, tha, kur dje musafiri, tha, si dënë tip, tha, për me shtru bukën, mës me po së ko të ko, edhe mës me kuptu asë musafiri që nasë s'kemi hongër asë na, s'kemi ngronë, atëherë, tha, ti, afroju lumës shëme lumën. Shëme lumën, edhe na, bojnë si kur jem të hongër, për shkak se duhet ta respektoj mësafirin, se e di ke që pejgamberi asëm ka thonë, kush besën Allah në dhe ditë në gjikimit, letë silët mirë në mësafirin e ti. Atëherë kështu dhe veprotën. Kur të nesërmen, pejgamberi alejhi salatu vesselam e tiri ku ashtë, ai që e mori mësafirin, tha që këtu jemi, tha qad ajiballahu min sani'ikuma, tha bi dhajfikuma e lejle, o ju ti shuki jam, o ti sahabi i shoki jam, Allahu është që ditë me punën që ke bëti me bashkëshortën tënde. Allahu është që ditë. Edhe nga më një rivajet tjetër është, fedahik Allahu lejle, Allahu qeshi me punën e mirë që ju e keni bërë sënte. Normal, për kësoj pjesës e fundit haditit, në zirët shtes, është një prej cilësive të Allahut, Allahu që ditët. Është një prej cilësive, po kjena është të dënë së qarim më të madhë,
Po, nuk është niveli këto. Vetëm se sikur shtejës për bajnë, me një hadith tjetër, që ka thonë pejgamberi a.s. U qëdit Allahu, ka thonë një hadith tjetër, që e sjellë Bukhariu për Ebu Hurajrës, qëditet Allahu prej njerëzve disove që me pranga shkujnë në gjennet, me pranga, të lidhur shkujnë në gjennet, edhe këto qëditet Allahu. Ndërsa qëditet, dëndë në të kuptimi me pranga kështu, kanë thonë djetore se komunësi aj e kanë zonë ka qenë pabesimtar, e kanë zonë rëbë, por kur i ka posot mirët, po i bajkan muslimanët, që shpjë në nështëj kanë Allahu të sen është bo musliman, edhe me pranga ka qenë, është bo musliman edhe kështë në gjenet. Kuptimi edhe tjetër është komunësi musliman ka qenë i rëbruar në mesin e pabesimtarëve, në pranga ka qenë, edhe i ka rastis me vdek në burg në pranga, në burg të pabesimtarëve, por, inshallah, vendi ti është në gjennet. Por, kjo të tem tjetër. Atë në fillim tha, u qudit Allahu, dhe më thonë, ja u ka pelqy shumë Allahu, sa që punën e tyre e ka lidh me një prej sifateve cilësive të Allahut, azze vë gjellë. Nga që kje kuptuat se, këtë dini ju në islam, e Allahu azze vë gjellë, e pelqen shumë, musil të me mirë më musafirin. Bili, ka pas thonë një herë për herave, për të porve, ka fjallë për të porve, që ka thonë një më Mahmedi, ka fjallë për të porve që ka thonë, si kur të mu bante, dunjoja krejt ka fshot, kisha me shtin gujën e musafirit. Kisha me shtin gujën e musafirit. Ndërsa, ajo që ka, kur kemi qështin të kë musafiri, këdini jun, është shumë precizë. Ka kërku që ato që e merë si musafir, që e pranë si musafir, që vjenë si musafir, zgjedhi pak. Mëse me njonin musafir, mëse pranë, musafir njonin që vjenë edhe vesh ta banë fesadën shpinë tonde, ju. Mëse pranë njonin musafir që veç banë shtirjen shtëpinë tonde, shtinë mu hasmu më në i kanë, ju. Ose në e që është i prishur, ju. Mi për mërë, sa më të mirën që ta zgjedhësh për musafir, është më mirë për ty, që është ta pejgamberin, wala ya'kul ta'amaka illa taqiy. Tha pejgamberi alayhis salam, mos ta han ushqimin tënd, vetëm se njerëzit e devotshëm. Vetëm se njerëzit e devotshëm. Por ky dinit ta ka drejtu rrugën, që ti njerëzit e devotshëm që ata bëri musafir. Pastaj, ta ka drejtu rrugën tjetër, që kur të mersh musafir, mos mi marr veç pasanikët. Ka njerëz në kuën tunë, zgjedhin musafir mi marë, sonë të ja kumbo një dorkë, sonë të ja, ose të sëtë ja bo një drejkë, ja kumbo, vetëm disa pasanikve, vetëm disa njerëzve me nomë, ju. Mos i doj, ata që janë të posur, dhe ata që janë të varfur, por më rëndësi, në mëjsh ma të dëvëshmit mi kërku, kjo është ka kërkuat për juve, sa ma të dëvëshmit mi kërku, ashtë i posër apo i varfër mëse këshyrë. Pse, tha pejgamberi a.s. në një hadith që e ka sjellë Bukhariu dhe Muslimi, tha pejgamberi së më qësa interesant ka tonë. Tha, ushqimi më i keqi. Ushqimi më i keqi është ushqimi i një velime, i një ahengu, që në atë ahengë, mi marrin pjesë vetëm të pasurit e nuk marrin pjesë të varfurit. A e kuptut? E kuptut e gji? Dhe më thonë, ushqimi ma i keqi, është ushqimi i një ahengu, i një dorke, i një sile, i një diçka, për që vëjmë ahengë, që shtonë hadit, ushqimi ma i keqi është nëse bëhët kjelloj dorke, sile, sene, e që në tonë, i veçan i merë veç të pasurit, e nuk pranën me hitë varfërit në tonë heqë. Këm beti për i ushqimeve më të këqija, kështu i ta pejgamberi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Pra në prej hadithit, kuptuhet se musafirin cilni që është duhet, musafirin tjetë sa ma i dëvët që më është më mirë, dhe mos me konë njerë të këqi ata që i thret, ose që janë musafir të këti, dhe njëherit mos mi vequ të pasur dhe të varfër. Ajo që ka muna me përmlejet, ashti, se për këtu pika që i ka përmen haditi, ka shumë për të nëzjerër. Vetëm se une në ka pak i nëzjerë, se sa me shkurtu haditi, me do të në haditin e 16. Por ato si konkluz haditit, është që haditi po në aban neve,
obligim musjel mirë me këjshien. Në bëri obligim që të silemi mirë me fqinjin e keni obligim. Si nëse fqinjë ka nevoj me ju gjinë, ose kërkes, ose mos me fy, ose mos me maltretu, e mos musil keq qoftë edhe me pamjen tënde, edhe me qehërën tënde, por na bëri këtë, preja ditit nxirret që e kemi obligim të sillemi mirë me fqinjin. E kemi preja ditit nxirret që është obligim ta nderojna musafirin, është obligim që ta nderojna musafirin. Nga që kjo kuptohet preja ditit se ky dini jonë islam, edhe për senet që dikush i shet vogla krejt, sot mdhaja i ka bon, sot shumë i ka kushtu rëndësi për senet që dikush i shet vogla krejt. Hadithi na tërheki vrejtën që shtanë fillim, kush besën Zotin dhe ditën e gjikimit, let flet mirë ose let e hesht, kuptohet për hadith se kemi obligim të jemi të kujdeshëm në gjuhën tunë, se qka flasmi dhe pse flasemi. Pastaj, prej krejt asoj në konkluzë me përfundu hadithin, është se qëtusë janë e qka u përmanë në hadith, janë pjesë të imanit. Janë pjesë të imanit. Mos jelë mirë me fqinjën tanë, është pjesë e imanit tanë. Nëse se ki, e kini pjesë të imanit të mangët. Mos jelë mirë me fqinjën, nëse nuk si lësh mirë, një pjesë të imanit e ki të mangët. Nëse ki flet keq, banë fyrje, të imonin së temi që se ki, e vetëm se të mangë të imonin tanë e ki dhe gjënaqarje, cila të mungën për e qityre, një pjesë e imonit po të mungën, edhe një pjesë e mëkatit është të këti, pra këtu që kanë nëzirën prej haditit të 15, edhe pëse ko shumë të tjera, na u përpeqe me mbledh, e inshallah radhën e arshme, fillojna pasaj me haditin e 16, të 20 haditeve të imam në vijut, lusmi Allahun të na fort në mshiren, lusmi Allahun azze vajen me pejgamberin gjenetën e takon, velhamdulillahi rabbil alemin.